Ajo që ju zonit kuptoni dhe të rast ju që jeni midis nesh dhe publikut, sepse qytetarët janë një tjetër pozicion edhe janë në drejtën e tyre që në kushtet kur kanë ankthin se po rritet çmimi edhe të mos jenë shumë të vëmendshëm për dëgjuar argumentat, është që energjia shitet lirë sepse shitet kur nevoja në treg është e ulët, si rezultati fakti që ne nuk e mbajmë dot, se për ndryshe duhet të përmbysim dynjan. Do ta kuptoni këtë? Se për çfarë arsye do ta shisni? Për çfarë arsye po ndërtojmë Skavicën sot? Skavica është rezervuari që balancon dhe që na jep mundësinë që të prurjet të cilat nuk na duhen në atë moment të mos i derdhim, po t'i mbajmë aty si rezervë. Dhe në momentin që do kemi Skavicën, atëherë ne do të bëjmë një lojë komplet tjetër. Nga vipamja e lojës në treg, sepse do të kemi fuqinë që ta diktojmë ne se kur dalim në treg. Për të shitur. Jo ta diktoj pamundësia për ta mbajtur. Se dy rruga, ose do ta derdhim, ose do ta shesim. Cila është rruga që preferoni? Rrugë të tretë nuk ka. Skavica që ka filluar tani puna dhe që do ndërtohet brenda këtij mandati, me ndihmën e Zotit se gjithmonë ndodhin gjëra që ne nuk i dim, çfarë janë rrugës, do na jep mundësinë që ne të ruajmë rezerva. Se uji mund të kesh, po nuk pate ku ta rezervosh, çfarë do bësh? Do rrish në dush gjithë ditën apo do ta lësh tikë? Atëherë do të kesh një rezervë. Nga ana tjetër, është e vërtet ajo që kam thënë unë, siç është e vërtet kjo që po e them sot. Nuk kemi prova, nuk ka prova që këto ulje sjellin benefit te konsumatori. Jo. Siç ndodhi me inputet bujqësore. Kush përfitoi nga ulja, përfituan ata që i shesin. Sepse është tregu. Është tregu. Për sa i përket Francës, mos bëni nga tresa. Franca është një pozicion tjetër. Pse? Sepse Franca ka centralet nukleare. Franca nuk ka problem nga kjo krizë sot, siç kanë të tjerët, sepse Franca e ka me sus. Hap centralin, rrit prodhimin dhe nuk e ka problem. Dhe nuk ka bërë asgjë nga ato që thoni ju. Franca. Gjermania problemin e ka sepse ka mbyllur centralet nukleare dhe ka ulur parashikueshmërinë duke u varur më shumë nga gazi që vjen nga Rusia e kështu me radhë, Dhe të gjitha këto kanë lidhje me ne për një arsye shumë tjerë, sepse ne jemi pjesë e të tërës. Për sa kohë dalim në treg jashtë për blerë energji, tregu nuk pyet. A quhesh Muhamet Veliu apo quhesh Edi Rama? Do të blesh xhaketë, xhaketa kushton kaq.